Homofobia është frika nga homoseksualët. A janë shqiptarët homofob dhe çfarë mendojnë ata për gejt dhe lesbiket? Le t'i pyesim bashk. A je homofobe? Jo. Ç'i mendim ke për gejt dhe lesbiket? S'di. I gjykon apo jo? Jo. S'mohen nga shmjau shumë. Jo. Ç'i mendim ke për gejt? Jo, faleminderit. Si je? Jo. Jo. Ç'i mendim keni për gejt dhe lesbiket? Jo. Ç'i mendim ke për gejt dhe lesbiket? Kanë drejtë e tyre, ka jetën e tyre. Ta jetojnë jetën. Nuk jetojnë fare. Jo, fare. Ta jetojnë si duan jetën. Kjo është e rëndësishme. Jo.